Po dalë në këtë komunikim publik është sepse dua të ritheksoj rëndësinë që për ne ka marrë dhe është duke marrë dita ditës bashkëqeverisja me qytetarët, sepse e gjitha kjo ndodhi mbas një denoncimi të thjeshtë qytetar. Në rastin konkret, nuk janë arrestuar nga prokuroria rreth gjyqësor Shkodër vetëm tre persona të përfshirë në prodhimin e falsifikuar të ushqimeve, por edhe dy inspektor të akuzë. Kjo qasje do të vazhdoj, nuk do të ketë palishmëri në fushën e sigurisë ushqimore të pashoqëruar edhe me inspektor apo zyrtarët që e kanë lejuar apo krijuar këtë palishmëri. Siguria ushqimore po trajtohet me seriozitetin që ligji në fakt e kërkon, sepse është një komponent i sigurisë kombëtare. Për këtë arsye kemi hartuar një plan në kuadrin e të cilit bashkëpunojmë shumë në mënyrë shumë efektive dhe dua ta falenderoj policinë e shtetit dhe drejtorinë e përgjithshme të doganave, por edhe shërbime të inteligjencës për shkak se siç e thash, siguria ushqimore edhe sipas ligjit është një komponent i sigurisë kombëtare.